Përshëndetje të dashur miq, sot do të përgatisim së bashku role me patate. Fillojmë me aktivizimin e majas së birrës. Hedhim 7 gram maja. Një lugë krip, një lugë sheqer, edhe 200 ml qumësht të ngrohtë, të vakët. E përzim dhe lejmë 5 minuta që të aktivizohet. Hedhim millin në mikser. 400 gram miell, na duhet 1 e bardhë e vezës. Hedhim majan e birrës që është aktivizuar. Hedhim edhe të bardhën e vezës. I shtojmë edhe 2 lugë vaj ulliri. Brumin e kemi përgatitur. Do ta vëmë brumin në një enë, vëmë pak vaj. E mbulojmë me letër kuzhine. Dhe do ta lejmë 40 minuta që të pushojë. Në kohën që brumi do të pushojë, ne do të përgatisim mbushjen. Kam marrë 3 patate edhe do t'i pastrojmë. Patatet i kam pastruar edhe do t'i laj. I presim patatet në copa që t'i ziejmë. Marrim një tenxhere, hedhim patatet, edhe hedhim ujë sa t'i mbulojmë me ujë. Mbulojmë me kapak dhe i lejmë të valojnë për 20 minuta. Patatet janë zier. Tani do t'i kullojmë. Hedhim pak krip në patate, një lugë kafe krip, hedhim pak piper dhe vëmë 60 gram gjalp. I shtipim patatet. I përzim patatet derisa të shkrehet gjalpi. Do të presim pak kopër të freskët që t'i japim shije patateve. Do t'a hedhim në patate. Dhe i përzim. Mbushjen e kemi gati, e lëm në një anë dhe do të hapim brumin. Marrim brumin që ka pushuar. Dhe do ta hapim në formën e një pice. Brumi është gati dhe hedhim patatet. E hapim gjithkund një lloj. E kemi hapur mbushjen gjithkund një lloj dhe tani do t'i hedhim djathtë të grirë. Unë i kam hedhë mozzarella, po mund t'i hedhni si mas dëshirës. Tani do të fillojmë ta mbyllim, ta bëjmë rol.
E mbyllim kështu me dorë në mënyrë që mos të hapet. Dhe tani do të fillojmë që ta presim. E masim kështu me thikë që të dalin të gjitha në mënyrë të barabartë. Marrim tepsinë dhe lim me vaj. Dhe I vëmë këto rol që I kemi prerë në tepsi. I shtepim pak me dorë. Tani marrim të kushën e vezë që ka tepruar nga brumi dhe I lyjmë nga sipër. Rolet me patate janë gati, do t'i fusim në furrë, do t'i pjekim në 220 gradë për 35 minuta. Rolet me patate janë gati, I kemi hequr nga furra dhe I lejmë pak që të ftohen. Të dashur miq, kjo ishte reseta për sot. Shihemi në videon tjetër.